Kush fitoi e kush humbi në balotazh? Zgjedhjet e balotazhit të 9 nëntorit përfunduan. Dy betejat e forta, Prishtina dhe Mitrovica, morën verdiktin përfundimtar se kush do të qeverisë për 4 vitet e ardhshme. Përparem Rama i LDK-s fitoi Prishtinën dhe Faton Peci i VV-s fitoi Mitrovicën. Këto dy qytete kishin thuajse vëmendjen më të madhe se kush kë po e mund. Sipas rezultateve, LDK dhe VV rezultuan dy partitë me rezultatet më të mira në zgjedhjet komunale. VV arriti të fitoi 4 komuna në raundin e dytë të balotazhit: Mitrovicën, Obiliqin, Fushë Kosovën dhe Gjilanin, si dhe Kamenicën, Besjanën dhe Shtimen, komunat e fituara në raundin e parë të tetorit. Vetëvendosja i mbylli zgjedhjet lokale të këtij viti me 7 komuna të fituara, por VV nuk arriti të fitojë dy komunat e mëdha, ato të Prishtinës dhe Prizrenit, që konsideroheshin dy garat më të forta. LDK fitoi 5 komuna: Prishtinën, Pejën, Junikun, Dragashin dhe Vitin. Shtojmë këtu edhe Istokun dhe Lipjanin, dy komunat e fituara në raundin e parë të 12 tetorit. LDK e mbylli këtë proces elektoral me 7 komuna të fituara në tërësi. AAK mbylli raundin e balotazhit me 4 komuna. Partia e Ramush Haradinajt fitoi në raundin e dytë Klinën, Gjakovën, Rahovecin dhe Suharekën, ndërsa në raundin e parë fitoi Deçanin. Zgjedhjet lokale të këtij viti për AAK-n mbyllen me 5 komuna të fituara. PDK në balotazh fitoi 3 komuna: Ushtren, Prizrenin dhe Kaçanikun. Në zgjedhjet e 12 tetorit, kjo parti fitoi Skënderajin, Ferizajin dhe Hani e Elezit. Në total, PDK fitoi 6 komuna, ndërsa 10 komunat e tjera me shumicë serbe u fituan nga lista serbe.